Gözlem rayime, cismonla heş yet Nga Abdullah ibn Abazi radiallahu anhu transmitohet se ka thënë, një dit kam qenë pas të dërguarit të Allahut sallallahu aleyhi ve sellem dhe më tha, o djelosh, ruaj e fejnë Allahut, Allahut do të të ruaj ty, ruaj e fejnë Allahut, Allahut do të gjesh para teje, kur të kërkosh, kërko prej Allahut, nëse kërkon dig, kërko prej Allahut, dije, si kur tërë popullit të të bohej që të ndihmojnë në diqë, nuk do të të ndihmonin përveç atë çka ta ka caktuar Allahu. E nëse do të të boheshin që në diç të të bëjnë dëm, nuk do të dëmtonin përveç në atë çka Allahu tashmë të ka caktuar. Janë ngritur lart pendët dhe janë tharë fletat.